Për shëndetje, unë jam Andi Selaj dhe jam drejtues i kompanisë Swiss Brands Distribution. Në vitin 2018, kishte ardhur momenti më në fund që unë përfshihesha në zgjerimin dhe zhvillimin e biznesit të familjes time dhe më propozua pozicionin i drejtimit të kompanisë. Një pozicion i ri për mua në kompaninë tonë dhe natyrisht lindi dhe nevojën time për të kërkuar fuqizimin e aftësive të leadershipit, inteligjencës emocionale dhe komunikimit. Natyrisht që në këto momente kushdo do ndjente nevojën për të besuar që doja dali për të zbuduar talentet e reja dhe kjo është e arsyeja që mua më shtyu që të kërkoja shërbimet e coaching dhe mentoring me Anita Bashllarin e cila është prej vitesh në treg dhe sjell një bashkëndim të zhvillimit të aftësive profesionale dhe personale. Ne kemi punuar për rreth 18 muaj dhe është një periudhë gjatë të cilës unë kam arritur që të përmirësoj marrëdhëniet me stafin e kompanisë time. Kemi një marrëdhënie më transparente, kemi një marrëdhënie më efikase dhe natyrisht kemi arritur në atë stadium që nuk e shef më njerëj orën ke muri sa ka shkuar prej dëshirës dhe kënaqësisë që ne ndjejmë kur punojmë së bashku. Gjithashtu, kompania jonë ka zgjeruar aktivitetin dhe gjë më e rëndësishme që është përmirësimi i performancës financiare. Në veçanti gjatë vitit 2019. 2020 ishte një vit surprizë me pandeminë, e cili kapi të gjithë, le të themi, të papërgatitur, duke qenë se një gjë e tillë nuk kishte ndodhur më përpara. Pavarësisht sa perspektiva ime dhe jonë si kompani mbi situatën ishte qartë që të vendosnim nevojat e stafit përpara fitimeve të kompanisë dhe ky ishte një qëndrim i cili neve do të shpërblyejmë, duke qenë se në gjysmën e dytë të 2020-s neve patëm një performancë përmirësuar financiare dhe rrjedhimisht kjo çoi dhe në zgjerimin e një pjesë të departamenteve dhe të stafit të kompanisë tonë, një gjë që mund ta thon shumë pak kompani në këtë periudhë. Puna me coaching dhe mentoring gjithashtu më kanë ndihmuar jo vetëm në planin profesional, por edhe në atë personal, duke qenë se le të themi mësimet mund të transferohen nga njëra fushë tek tjetra dhe kam arritur që të jap një harmoni më të mirë kohës të shpenzuar në punë dhe kohës të shpenzuar me familjen. Mendoj që çdo njeri ka nevojë për coaching dhe mentoring. Sado inteligjent dhe sado me përvojë të jeni, çdo njeri ka nevojë sepse coaching është ajo që ty të nxjerr nga zona e komfortit, drejt zbulimit të talenteve, drejt zbulimit të aftësive të reja dhe mbi të gjitha është zgjerimi i bindjeve kufizuese që ne që gjithë i kemi. Me gjithasaj përvoje, mund të them me gojë plot që jam ndier se kam zhvilluar një vetbesim shumë më të lartë tek vetja dhe njëkohësisht kam zhvilluar aftësinë e inteligjencës emocionale në një nivel më të lartë, duke më lejuar shumë të kuptoj njerëzit akoma dhe më mirë. Shërbimin e coaching dhe mentoring që ofron Anila, unë do ja rekomandoja kujdo që kërkon një zhvillim të vetes, si në planin personal dhe në atë profesional.